та респектуваше кога се те веделит. По такова ми среща на емисионни беседни студио, ке са рада мени е вермитарите ни ово телевизия Сон Комтаре за три Байрам Гаши, и цили ка че ни бургосур политик на витет те диет, постај вермитар на витет мандет, лјофтетар и лирис, на кога не устрис цилинтарат и Косовас, дрта тани е зиртар и полицист и Косовас. Байрам, мирë се ердат на студио на ТВ Дилет. Мирë се ердатем, ју пресендесиво да се кусит. Për fillim bisedës si zakonisht dhe rëndom me misionet e tila, kemi kërkuar nga bërë biseduosi një vetë diktarim ku ka lindur, ku jeton, me ku është shkolluar e tjera, dhe për fillim këto aktivitete. Jam i lindur me 16 qërshor, 1959, në fshatin Lëposhni, komuna Drenasit. Shkollën fillore, 5 vjetë e kam kryer në fshat, ka qenë dege shkollës fillore me Ndoraku në Arlat, 3 vite tjera në Arlat dhe shkollën e mesme për punë të brendshme në Voshtre. Ka qenë shkollë 4 vjeqare tjere. Dhe pas diplomimit, ne mernim kualifikimin milicioner dhe në punësonin, në ndërganin fakt, në, si pas nevojave të shërbimit, mirë po gjithsesi jashtë komunësonë dhe mua mra fatë, mra stisit të shkojnë në Gjako. Po, atje këni filluar për herë të parë. Atje për herë të parë kujtohet me një korrik, pa të më filluar u lajmërum atje në sekretariatin për punë të brendshme komunal, ka qenë në qytetit Gjakovës, se në qendrat më të mëdha kanë qenë sekretariate. Po. Kurse në qendrat më të vogla drejtori, unë isha në sekretariatin e milicisë në Gjakovë, aty kam punuar 6 muaj, derisa kam kryer stazhin e praktikantit, pastaj me kërkesën time, u transferova në Doshkaj, në Cermjan, paralel në milicis në Cermjan. Në Cermjan kam punuar dere në arreste. Gjatë të asaj kohë, kur për herë të parë keni kontaktuar me atë që ne kemi quajtur Livizje Legale, që është Livizje Adetore, Livizje Fshet, Adetore, se grupet tila kanë vepruar në Kosovë, qysh pas luftës dytë botërore me Livizje Nacional Demokratike, pas taj me Levizjen për bashkimin e shqiptarve me Levizjen revolucionare të Basat Dëmdemaqit të tjera. Ku keni kontaktuar me njerëz dhe kur jeni njohtuar për herë të parë me këto levizje? Qysh në familje, po. Kemi pasur edhe në farefesat, edhe në lagjen time, kemi pas orientim adhetar, ja. E tër lagja. Në gjithë një si fmi, rria në bazdarke me mësafirin, noda dhe atje gjithmonë kryesisht flitej për lëvizjet qlirimtare, flitej për herojnë të kombit, flitej për veprimtarin, krye veprimtarin, mund them, Adem Demaci, për dvojturit në përburgje, flitej për Radio Tiranën, për edhe për Shqiprin, flitej për kryesisht thuhej se bilen të kujtojt shumë mirë, tafërmet e mëqëm të mitë, thëshin, nëse do një lojë me të sakta, dhe gjënë e Tiranën. Dhe Tiranën. Edhe mirë po thëshin rrujë huni, mos jo zënë të tjere duke për cilë Tiranën. Edhe ne për cilë në Radio Tiranën. Edhe gjitha këto kanë krijuar një farë bazamenti të pavreqëm komtarë edhe adhëtarë. Pas taj në shkollën e mesme, edhe të ju them drejtën në shkollën fillore, kemi pasur edhe disa arsimtarë, cilët në kanë nëzitur, në kanë orientuar në ngritjen intelektuale, po edhe në ngritjen komtare. Në jipnin literaturë cila kishte në frimzante në aspektin komtare, edhe adhëtarë, edhe mund përmen, ndoshtë edhe emrat e disa, me gjese gjithë arsimtarët në kanë ullëzuar, në kanë edukuar atëherë, të them drejten, kanë shpritzuar mundësit në edukojnë shumë me mirë. Edhe bje fjallë kujtësari klasës, kër e krymë klasën e 8, në tha, shikoni, tha, tash jemi, nuk jeni më nëzën së temi, mirë po më bani më në diska. Ka qenë Bajram Bujupi, e kam pasur kujtëstarë. Thotë, mos e përdor një ngjyrën e zezë, se asë e kusja së mund të ndryshoj, së mund të fshi. Ate unë e ka marë në të kuptimin që provoni të bëni që mos koritini, se asë me gjak së mund të hesë një korin. Në të mire mora unë, edhe në pëlqej kjo thënjë dhe kam bajtur me në gjithmonë. Pastaj kam pasur edhe profesor tjerë si në Ngashin, në Gjonë Shqipe, në lexonte edhe në nxitet të lexojmë veprat e autorëve nga Shqipëria, sidomos na ndihmoi, ne u ndikoi të krijojmë shprehinë të lexuarit. Pastaj edhe në shkollën e mesme në Voshtre, disa nga profesorët, jo të gjithë, s'po them, po disa e kanë shfrytzuar
mundësin që të na tërthorezit të na orientojnë aspektin kombëtar. Ndoshta nuk është e tepër ta marr një shembull në histori. Ka qenë një Sahet Bajrami, ai e pyeti një kadet, se ishim atëherë, kishim edhe histori një vit, edhe pyeti një parivishën, ka qenë një kadet, aty në klasë, ja qiti një temë nga historia përgjithshme, nuk e diti. E qiti, tha, po ta jap një temë tjetër, nga historia kombit shqiptar, a dim do një temë, thot po, thot di për Skënderbeun, thot, hajt, thot na fol. A e tha, atë temë, e kishtë mësuar, thuja, pik për pik. Edhe, aqë u entuziasmua vetë profesori, sa tha, shika, tha, në gjysetor parë ishim, ullu dhe pesë që e keja dhe në gjysetorën e dytë, edhe më mësojmë në histori tjetër. Edhe ne një palmyre në orientoj, që nëse mësojmë histori në popullës shqiptar, aty i keni malet edhe kalorizit. Siguri, ishë një palë orientimi, orientohinin nga ona komtare. Se ne atëherë kemi, me gjithë atë, kanë ndikuar e frimzimi, vlazrim bashkimit, sidomos të fmit, edhe vazhdimisht në atë anën zërtare, ne në nëzitnin drejt pro jugoslavizmit. Ka qënë aja shkolla e edukimit patriotik. Pa tjetër, sidomos në milicijet. Komsive të jugoslavizit, orientimi sidomos shkollat policore, aja ka qënë shprejhur ma te përsa dhe po nuk ka munguar dhe në shkollat tjera. Me që dhe ta e vëdia komtare është kalitur, e thatë mirë në familje, është kalitur në rrethin shëqëror, është kalitur për arsimtarve, dhe më vonë kanë fillu edhe ato hullimtimet kush ka për vetë jake. Në të kombajnë burgë, basa dhe mishte për tretën herë në burgë. Për tretën herë. Po, dhe në vitin 1981, atëherve shkullmoj kërkesa dhe vedia komtare u rritë nivelin e kërkesës për një emancipim tri politike dhe komtare të shqiptarve. Para pakisht ju këni vepruar në levizjen, në një levizjen një organizat ilegale në atë kohë, në kryes cilje se ishte Jusuf Gërvala, Kadri Zeka, Bardosh Gërvala, të tjerë. Kur këni kontaktuar dhe në cilin kohë këni bajtër kontakte me atë levizje? Ndo është ta pakës do zgjerohen në fillim, kur shkova në Gjako, atje për herë të parë e posh më dha mundësia të përcjel të veteranën, edhe t'ju them drejten, preja saj ditë, rastësisht që e zura atë program, në stacionin milicisë është për cilë të veterana vazhdimisht. Kam pas do përpjekje prej milicëve sërbë dhe malazezë, e ndronin programin ose vinin shalin, mirë po ajo më revoltën të edhe mua, unë ngrisha, shaj alon ata dhe shaj e prapë në Tiranë. Edhe kur ka orë puna gati të rritë e konflikti fizik mes neshë, mirë, për në ndërkohë kanë qëlluar edhe dy milicionerë tjetër. Një ka qenë nga Skënderaj, në komunikacion krajnor, në lështaku më duke në bi emrin, po së më kujtojt emri, edhe një hamë zbatusha ka qenë i batushës, edhe i milicionerë, kështu. Edhe ata në ndërhin mes meja dhe ti dhe shpetuan pa konflikt fizik. Unë atërë nuk isha asarë, më isha praktikant. Mirë, për në ndonë ata, edhe më thanë që me njëherë prej saj, ne nuk godzojmë fizikisht i siguruar prej nërë. Shtetjen. Shtetjen fizike e kjetës i sigur, zguzo kështë prejkë, zguzo kështë të të kurgjë. Mirë për me shtetë, kur të bishtë konflikt, nuk në kene, nuk më ndalim e ty, edhe nuk uzojmë, ne të alëshojmë të nërën. Për shove ti, ne e për cilëm, edhe... Nuk kërkojmë me ndalim, sigurat atë... Jo, jo, asë si, mirë për mu mjafton të ajo. Edhe kemi për cilëm edhe ka qenë mjaftë milicionerat, gjithë ju përqenë ta jo. Edhe këj orientim, pastaj edhe, që ju thëmë drejtën, kam qenë në zënë si shkelqyshë. Edhe me njëherë registrova fakultetin juridik në Prishtinë, po për shkak të mobilizimeve të shumë ta, nuk mund vijan provime, atëherë më dasë të arisërë shkollën e lartë. Aty unë joha me mjaftë veprimtarë, pedagogjike në Gjakovë, Bajram Curi në Gjakovë. Aty unë joha edhe flitej paka shumë, orientimi e më dihej pak, edhe aty është edhe Ismeti, Ismeti është në vitin e dytë të shkollës lartë, Ismet Sopi, edhe shoqërimi me Ismet Sopin, pastaj a i më njoftoj edhe me i bishë në Zirën, e Romëzë e Qirën, e ata ishin vës të kyqër në vepëntëri ilegali, po në atërë nuk e dija. Edhe në beseda me ta, pastaj kur kalovën në Cermian, i bishë në Zirë ishte i Bardaniqit, në bëndë të të tojmë shpesh bashkë, pas ta edhe
shkoja në ligjërata her pas here, nuk kur kisha kohë të lirë, edhe u shoqërova shumë me student. Ky shoqërim ndikoi që ndal nga dal ta fitoj besimin e tyre, në fillim në parloj sondazhe, pastaj edhe besimin e plot, dhe me këtë që në organizimin ilegal në frontin e kush popullor në fillim. Ashtu quaj e frontin po, kush popullor. Po, quaj e Ibrahim Kelmendi ka qenë. Ibrahim Kelmendi. Vëllëhesi themelusi frontin e kush popullor. Me këmë benim literatur ilegale nga Shqipëria, kryesisht ka siguroj Shot e Galica, Romanin Tradhtia, pastaj edhe vepra tjera, edhe vepra të Enver Hoxhës mi kanë pasjellë thoja të gjitha. I kam lexuar pjesën ndërmuese tyre, edhe sa për ironi, si për ironi, po them, pikërisht në stacion të milicisë e lexoja. Rria kujdestar, e merja, kërkaja të rri kujdestar, dhe gjatë kujdestaris, ku halirë, e shrejgjaj, e lexoja, e gjitha librat e Enver Hoxhës i kam lexuar në ndjekin e milicisë në Sërmjak. Natyrisht. Po kjo ka qenë edhe atë dashuria, edhe frymëzimi, edhe sinqeriteti. A mendon që ka mund dikush të dyshojnë atë pse ky edhe në uniformë policit edhe po lexon veprat e Enver Hoxhës? Prej studentve ka pas në fillim një rezervë. Mendonin se jam ka i provokoj. Po, ashtu. Mendonin se kisha synimin se ish pak vështirë. Mirë po, dal nga dal e fitova besimin e tyre, kurse në stacionin e milicisë lexoja vetëm kur isha vetëm. Po, natyrisht. Edhe e kam pas një orman timin, aty i lija librat, edhe kur për cilë literaturën për Laposhnik ose vende tjera, shkoj në uniform. Po, i ka qenë të një edhe, bëjë sigurt, i ka po, ma sigurt, sa arvishin milicionerët bastisin e pra autobus, kur arqin të qonë të ime, thesha është e imja. Po. Kur më pëshinin milicionerët, jam beta, ja ishte plët literaturë e misurë. Mirë pak që jam shpëtën, të e shfridzaj e uniformës. Ate i ke shfridzu me shuri, po, ne tjerë t'jemi frigu kështu, kur i kemi po policin me uniform, këshyrim që ka kemi me zveti. Po, natërështë, ajo ka qenë specifikin këtë drejtim. Pastaj jeni të kura, e keni njohë Ismail Herdinej në atë kohë? Po, aty në Cermjan e ka pasur, Ismail Herdinej kështë gruan prej Cermjan. Po, prej Cermjan. E Abdul Hoxha, vlaj i gruës ti, ka pasur një shqitore, dhe ne rrinim aty shpesh, edhe bisedonim ose dhe hynim pastaj edhe në polemika, jo, në aspektin historike komtare, aty në gjatë të tyre bisedave, edhe fitova një farë simpatije të ata, të Abdul dhe tjerët, dhe Abdyli e dinte që Ismaili, e dhëndri ti, ishte i orientuar shumë në aspektin komtar, edhe i tregon ati, në biseda, sigurisht, dhe dit pas ditës, takime të rastit njëherë, me gjithëse nuk kanë qenë të rastit, po Abdyli i organizon të ashtu si të rastit, dhe në të takime, bisedonim gjithë një duke u theluar, në fillim me një par doze rezerve, po gjithë një duke u theluar, pastaj të them drejtën, ka ndikuar shumë popullat edhe për cilja programeve televizive dhe Radio Tiranë, Radio Kuqin, stacionit milicis, ajo fleste, ata banorët dikur edhe nuk mësuanin me Bajram Gashi, po thashin Bajram Kuksi. Se, po si vazhdimisht edhe lëshoja radion ndritare verës, ndritare stacionit, në rrugë ka shkash në dëgjallin këngë nga Radio Kuksi. Ato i mërnin si të ndalura, mirë po një parmyre i legalizovan në atë mënyrë. Pastaj edhe në për shkonim në për ndeja, në për shtepit ndryshme, edhe aty kërkoja gjithë mëllëshojë televizion. Ata e shikonin popullata, e shikonin ashtu kështu. Mirë po kur i thështë e milicionere, më nuk rrugur që nësë nga nejë. Pastaj e shikonin edhe në pranin tonë. Që dhe në drejtën edhe milicionerë që kanë qenë aty me mua në paralel në milicisë në Sërmjan, kanë qenë nga shkolla mesme për punë branshme kryesisht, edhe me përjashtim ndo njerit kanë qenë të orientuar mirë komtarisht. Edhe një farë njëre, edhe unë ndikoja të ata. Po kjo është shembull pozitiv që kanë pas të mbështetje, kanë gjithë të mbështetje. Edhe i nëzitja, vazhdimisht i nëzitja në aspektin i provokoja her pas herë, kër ishëm vetëm për vetëm në detyrë, nga kjo bje rasti, thosha, po që përthej luftan mes Jugoslavisë dhe Shqipërisë, në cilën anë do të luftanit? Kur ishim vetëm për vetëm patrullë, vetëm dhe vetë, nuk ishë dëshmitaraj, nuk isha unë, edhe hyja në të provokim. Shumica për tyre më thoshin, jo në rast të tjilë, gjithë do të këthejemi në rohë në Shqipërisë. Edhe nga dal, indoktrinojën njërë një dost letë, kërkojën indoktrinim në tyre, dhe pastaj edhe gjatë demonstratav, disa për tyre janë dëshmuar në rrugën e drejtë. Sa të kudo kanë dihmuar demonstruzve, sa të kanë qenë
nivel kombëtar mjaft mirë. Natyrisht. Ka pas një pjesë policisë e cila ka qenë politizuar s'ka e shumë, edhe ka qenë besnike e vijes partisë mirë, po rastet si rasti juaj e rastet tjera ka ndonë të kuptojnë se edhe policë në uniformë rrotë pojnë shqiptarë, edhe shqiptarë që kërkojnë liri e bashkime, jo shqiptarë që menojnë se do tjetojnë gjithonë me Beogradin. Po pastaj... Me Bacen Ismail, ta kemë mastakimi, pastaj me sjellë të njëherë librat legale nga Shqipëria. Ta ka qenë monografi ndryshme për një parloj nuk e shumë i sigurt në fillim. Po, natyrisht, ka qenë vetë veprimtare që me përvojë dhe... Sigurit, jo them drejten, jo them drejten, asun nuk do t'i besoja një milicioneri, ta them qartë. Po, natyrisht, nuk ka qenë e leta, po. Nuk ka qenë dhe aqë. Po, për jo keni dëshmu ma vojnë me vepër, për ndryshet mos kishe dëshmu me vepër, kishme gjithmonë një e dyshimit. Sigurit që do të mbejte. Po, natyrisht. Por, si për që dini, kam pas regjistrat e sigurimit qëtetrorë në përgjithësi timen, mi dhanë, dhe aty unë i patanzjer emra mbi emra të adetarve që kërkuoshin ose ndiqishin që ishin emigrim diaspor, ose edhe nga Shqipëria, kur vinin transport modra, sa do pak modra, kur vinin, cilët ishin ndaluar, cilët ndiqishin ose diska se kishin nga përcjeli literaturës, dhe ato një nëzorë me laps, në gjitha ta emra, edhe i përcuala i edhe Bacet Ismail, e aji i përcuala i për Gjermani. Kjo e në shtoj besimin, edhe siguroj Bacet Ismail që për një mend jam në atë rrugë dhe jo për qështje tjera. Nuk e me qëllime të saktuar. Jo me qëllime, ose infiltruar, po me gjithë shpirt jam në atë drejtim. Dhe këtë njërë pjetova besimin e plot Bacet Ismail, edhe me organizoj, me nëzitit të organizohemi në formën e treshit njëherë, ka qenë sistemi më i mirë, edhe sa të kësoj ditë është më i mirë i përveprimtari të shpila. Pëse tre vetë djetë kur rjedhë, sigurisht edhe ishë shetsia plotë. Në gjdo rast mund zi një qelullë treshit për shemull, po jo më tepër. Pa ta kërkuar, pasaj Bacet Ismail, të asha qëky që mund nga grupi tjetër që jam, dhe të mësë mbetem të ashin dy grupi, se isha edhe në prontin e kusë popullore edhe lëvizjen. Të jo, thënë, e gjithë jemi lëvizje komtare, gjithë jemi një drejtim, edhe nuk prish punë. Vazhdo me ta, vazhdo me ne, s'prish punë. Edhe kështu isha edhe në grupin me Ibis Nizirin e Romëzit që jelin drejt për drejt edhe me Bacet Ismail. Nasim Haradina, ka qenë shumë i ri atëherë. Po, Nasim i ri, ka qenë. Po, i ri, ka qenë, po shumë aktiv, shumë i gjallë. Edhe jam njohë formularisë me panë. Në jetën, kam beti idealisti i përkushtuar. I përkushtuar. Këtu e, në të them drejten, këtë pikë edhe admiroj, kam betur ashtu. Kam beti pathyshëm, është i pathyshëm, ka qenë lutë pas lutës, dhe ma një qëndrin pasër, kom ta një qëndrin militant, tjesë zakonisht mirë. Edhe familjarisë një mendë. Unë kam shkuar në familjën në Bacet Ismail. Kam në qeni mirë pritur, edhe o bëm shok të idealit, edhe shok. Natërështë, ajo është shpreja ma e lartë e shumë të mjerë. Pastaj, e keni zgjeruar grupin, atë grupin tjetër, në treshën tjetër, me këndë keve pru, tash nuk është ma ajo punë. Po, janë, nuk janë, tash nuk janë sekrete. Nuk është sekrete ma. Me gjithë, me kërkesën e Bacet Ismail, zgjerova veprimtarin organizatës në Drenicë. Aty, më të besushmi në kisha Ismet Sopi. Dhe në bashkë bised me te, Ismet Sopi pranoj që të kyqet drejt për drejt, edhe të marë për sipër gjetjen edhe rekrutimin edhe të tjerve, dhe orientu kryesisht njëherë në ata që ishin të dëshmuar për adetarizëm, si që ishte një kushëri ti Qerkin Sopi, edhe i ofër me parafisa edhe me mua, edhe vla i ti Nuhi Sopi, edhe i kishte dëshirë të kyqen në këte, dhe u kyqem, pastaj e edhe rekrutoj Alush Thacin nga një lagje, pa tërë këtë themin e Lapushnikut, edhe ja. A ishte student, mirë po, edhe aj dëshërën të një parë, ishte i orientuar në aspektin komtar më mirë në atë ku, dhe kështu ne me filluam për treshe, po me që njohëm gjithë të pestit, me pes veta mund të themelonim komitetin e vendit. Edhe e vendosëm të mos të abim qëllur treshe, po të abim një komitet vendit për Drenicë me Selinë Lapushnik, kuptohet, edhe në gusht të 80-s e themeluam
shtator, fakti gur shtator aty, të djetës e themeluam komitetin e vendit. I e përcola me pseudonime me gjitha, i e përcola Bacis Ismail shkresën, edhe u pajtua që ne të vazhdojmë atë si komitet i vendit, se ishë vetëm një komitet dhe atëherë të meluan në Deçan, komitet i vendit për Deçan, ku ishte kryetar Ullhec Lider Baca Ismail, në ne pastaj komitet i dytë e të meluan për Drenis në Laposhnik. Po, ishte kryesori kryetar? Po, po unë isha themelus bashkë me Ismetin, edhe i mbaja lidhjet me Bacin Ismailun drejt për drejt, as tjertë jo, tjertë nuk e dinin këtë, edhe t'jo thëmë drejten, une e pranova shpirtresht leadershipin e Bacis Ismail, që pa marë parasysh se si komitet ne kishim kompetencat njëta, une pranova një parë njëre në hesje me knatësin matë mëllë, që Baca Ismail tjetë lider në vend. Jusuf Gërvala ishte lider në diaspor, edhe Baca Ismail tjetë lider në brenda kufive të Kosovët, tukëve shqiptare në Jugoslavi, dhe ne, pa morë parasysh, qëpar statusi të marim, ta kemi për lider për bashkët, në qëta komitetit. Edhe ka merituar Baca Ismail tjetë. E ka merituar kërqen, adetar i kulluar, adetar shumë parimor, guzimtar, të them drejten trallë janë njërës, si kur Baca Ismail janë trallë. Por si jetë edhe vërmëtëria ti, si jetë edhe trashimia ti, si jetë edhe që është lënë familja, është lënë po, natërështë. Po, në atë kohë në Kosovë kanë vepruar edhe grupe tjera ilegale, ma i shprejur ka qenë grupi marxist-leninist i Kosovës, pastaj një organizatë që është quajtur partia komuniste, marxist-leniniste, shqiptarëve në Jugoslavi, dhe më thonë këto kanë qenë tri organizatat kryesore në fund viteve të dhjetë, atë cilat kanë zhvilluar vërmëtëri. Cile ishte veçëria e veçanta e komitetit juaj aso kohë, përveç literaturës, bisedave me njerëz, a kishte edhe ndonjë aktivitet, planifikoje ndonjë aktivitet tjetër, po momentalisht ishte në pritje, do të thonë frymëzimi edhe zgjerimi i rradhave. Ne kemi pasur në fillim frymëzimin, zgjerimin e rradhave, mirë po kemi pasur në projekt përgatitjen e demonstratave, dhe pas demonstrata kërë ngritjen armatosën. Këtu ka qenë këtu stade, këtu i kemi posur në brenda për brenda statusit. Edhe ka qenë si moto me pushë dhe pen në luft për liri dheri në bashkimin e gjitha trojeve shqiptare, qëllirimin dhe bashkimin e gjitha trojeve shqiptare me Shqiprin amë. Kjo ka qenë, kjo dhe më drejtën këtu partit tjera, grupe tjera, unë nuk e kam ditur atërtë për egzistencën e të jurë. Natërështë, po kanë qenë ilegale. Ato mora vesh vetëm pas burgimit, pas burgosjes, te ka tërë ka mora vesh për egzistencën e të tjerave. Kam ditur se gani syle ka qenë, azem syle, ta kanë qenë ndjekur e burgosër e mirë, po nuk e kam ditur sakt, nuk kam pasur atëherë një ofje drejt për drejt me të dhe nuk e kam ditur sakt për çka e tek. Dije që për qërësja dhetare, dije për qërësja komtare, mirë, po nuk kam qenë grup me ta. Edhe më vënë e ka morë vesh dhe përmëtarinë e tyre këshën qenë mjaftë. Po, naturisht. Mjaftë solim, mjaftë. Po, ata kanë qenë të orientume dhe ideologikisht nga partije e punës, që ka qenë plësisht e rësyshme për kohën të rëthonat, ndërës organizata ju i ka qenë ideologikisht kryesisht të abonin komtarë, dhe më thonë një organizat e veçantë, nacionaliste, që më vonë është vërëgjime ka qujtë edhe iridentiste në kuptimin se të keqë fjallës edhe pse si fjallë nuk përmbonë kur që të keqë, por si levizje ma mërë mënje se ka pas një veçëri ma tipike, ma pak ka qenë ideologike, se sa këto dy tjerat. Me gjitha të gjitha këto që i përmendim dhe levizje tjera, sunimin kryesor dhe komtar, motët vetëme kanë pasu qërimin e Kosovës dhe bashkimin me Shqiprin, jo vetëm Kosovës, po dhe viseve shqiptare një Jugoslavi. Të ju them drejten, në aspektin ideologik, kemi qenë të orientuar, të themi, kështu majtest. Natyrisht, nuk ka pasur mundësi tjetë në ryshën atë kohë. Nuk ka pasur mundësi, po është edhe duhet të kemë qartë edhe disa rrethana. Ne duhet të veprojmë edhe në baza objektive, jo vetëm subjektive. Dhe për mua, u kam thënë gjithve, unë jam i bindur se ideologjia në Kosovë nuk ka mund dominoj, përveç asaj komtarës. Naturisht. Pa mërë pasysh, deklaroshen balest, deklaroshen ndeshest, djathtest, majtest, gjithë të ne kanë qenë më komtar, në aspekt më nacionalist. Unë e konsideroj se më nacionalist kanë qenë ata që kishin ideologji
ose komuniste, ose tjera, se sa këtu në Kosovë, se sa në Shqipëri. Në Shqipëri ka qenë çështja kombëtare zgjidhur dhe kanë mund të jenë më idealist. Kanë mund të jenë në aspektin Shqipëria ka qenë shtet. Po sigurisht aprimimi kombëtar është kryer deri në maksimum, kështu që nuk ka qenë diçka e kanë mund të jenë të pastër ideologjikisht, po. Edhe të orientohen ideologjikisht në mënyrë të pastër. Ne jo. Ne kemi pas tabanin kombëtar. Pastaj pse jemi thirrë në ose këtë ose në atë drejtim, ajo çështje formale edhe të ke fundit, nuk ka mund kusht të mendoj se mund të veproj, mund të luftoj kundër një Jugoslavie me një Shqipëri armike. Natyrisht. Ne cili do që të tishtë në pushtet, natyrisht. Në Shqipëri ne do tishtë me te. Absolutisht, po ashtu ka qenë gjithmonë. Kjo gjithmonë. Pas mundësi tjetë ndryshe. Edhe pse dorën në zemër, ndikimi të ne, po them të unë personalisht, ose të ne, ndikimi Shqipëri socialiste në aspektin e edukimit kombëtar, edhe ndikimi vetë fjalimeve të Enver Hoxhës, dhe libra të Enver Hoxhës, edhe shkrimet e ti në aspektin kombëtar, po them Enver Hoxhën nacionalist, nuk po them Enver Hoxhën marxist-leninist. Nacionalist ka qenë brendia, brendi, edhe si përfaqër së vërtet që ka qenë ideolog marxist. Krenë regull, po të ne është reflektuar, unë e kam shikuar atë anën në kombëtare të Enver Hoxhës. Në aspektin kombëtar, kanë ndikuar, sidomos të unë, kanë ndikuar shumë në ngritjen e vedijes në ndërgjithës kombëtare. Se kemi pasë një mështetje, kemi ditë që është mështetje, edhe kanë qenë të orientuara, nuk e di, si thonë njerëzit, nuk kemi ditur asgjë për Kosovën. Kur në emisionet Radio Tiranës, televizionet Tiranës, kemi pa vetë me syve të kanë qenë emisionet gjitha frimzuese, patriotike, edukative. Edhe sot, kur i shikojmë filmat e asoj periudhës se Moska, shumë janë edukativ, shumë janë ose programet për bashkëdhetarë që ka pasë Radio Tiranës, kanë qenë programet të mrekullueshme. Në kam mësuar historinë, që ne nuk mund të mësonim këtu. Natyrisht. Letërsinë, kulturën, artën. Kulturën, pastaj për, mërën me mërën, për lidhën e pejës, për shamu ka mund, për herë të parë kam dëgjuar për e të veteranës. Po. E ta shi, për lidhën e Prizrenit, pastaj me lidhën e bashkëpunimi. Kështë sërinë komptare, prej... Sërinë komptare, sërinë e poblës shqiptarë, pastaj bashkëpunimi me profesorët, kur kanë orë këtu profesorët nga Shqipëria, kanë morë studentët atëherë, kanë morë frimësim komptare. Nuk ka qenë qështë ideologike, se në librat e Marxit ka mund të lezoj si të botuarën Prishtin, si në Teron, si në Beograd, dhe të kanë qenë, një tekst ka qenë. Edhe nuk mund të thejme ne, edhe unë jam kundër asaj që disa në orientoj nësit burgosër për komunizëm e Marxist-Leninizëm. To nuk kanë të bëjnë, se për librat e Marxit e të Leninit ka mund të lezoj këtu, për kundër asaj kam pasur provim në shkolla këtu. Ska të thëtë... Mësumë sociologi, mësumë filozofie, të kanë qenë pjese, edhe jo nësë sot pjese filozofisë botërore... Po, sot janë pjese filozofie, po atëherë kemi pasur detyrim, kemi sojmë. Obligim, detyrim. Po, kemi pasur marxizme ne dy vjetë në shkollë mesme. Ose në fakultet marxizme ne ke pasur provim që që në ka lullë të tajapim atë provim se shumë të fëtira, shumë e ronë ka qenë për ne atëherë, për... Për jullën tonë. Po, se është mësime teorike, mësime teorike dhe mësime ta... Përgaditje para profe, duhet jetë... Arsimore, naturisht. Ato kanë mund të jenë për studime pas diplomë, pas universitare, se për shkollët mesme kanë qenë shumë të randa. Mirë, po edhe të i kemi pasur dhe tyrë. Ashtë dashtë të imësojmë. Kështu që ne jemi arrestuar edhe jemi ndëshkuar dhe ndjekur vetëm për shkak që kemi pasur... Bindjeve komptare dhe veprimtarisë komptare, edhe që kemi pasur, të da them drejten, kemi pas drejt legjitime, me gjitha normat, edhe në gjitha ideologjit, ne në kanë lejuar, në kanë edhe njohur të drejten e vetëvendosjes kombëve, vetëvendosjes tonë, dhe drejtës tonë për bashkim kombëtar, për qëllirim nga Jugoslavia. Të ke fundit, kujtohet një thënje, pa ta lexuar, thët, kufit e vendosur me forcë, janë hedhje e pare se luftës e rej. Dhe me pashtu me luftë do të rënohen. Edhe këta kufi, në tohë ka të shqiptare, janë vendosur me ushtri, me dhunë. Ne edhim gjithë me luftë, me pushtimin. Me traktatën ndërkombëtare janë vendosur, me traktatën pushimet mëllavë. Vetëm janë legjitimu me traktatën ndërkombëtare, ushtria sërbe ka është futur deri në Tiranë, deri në Durrës. I ka pushtuar tohë. Sigurisht. Edhe kanë bërë masakrat më la, mërë në me mërë në kukës, kam qenë një vizit, aje... Kofë shotër 30 vetë, 50 vetë i kanë mëjtë në shotëra, një qenë, aje mua me informoj e pyta,
tash para një viti ashtu kemi qenë, tha banorët e Kukësit asnjë nuk është nga Shqipëria. E sotme, gjithë banorët e Kukësit janë gjakovarë. Për arsye se kur ka hyrë Austria serbe në Kukës, asnjë banor nuk e ka lënë gjallë. Gjenocid i plot. Asnjë banor të Kukësit. Gjithë banorët e sotme Kukësit kanë prejore gjakove. Jam habitur këtu. Po, trupoja e Kukësit faktikisht trupoja është si gjakove më vonë, ndoshta janë përzier më vonë. Por Kukësi në fillim është ri për Trier me banor nga Gjakova. Etjë, gjitha këto janë një travaj, një dëshmi që ne kufit i kemi dhënë. Edhe të vendosura me dhunë, edhe duhet të heqim me dhunë. Edhe s'ka pas rrugë tjetër. Nuk ka pas rrugë tjetër. Ja. I bëjrëm në vitet 1981 shpërtheu ajo që në fillim u quajt pranverë shqiptare në analogji me pranverën e Pragës, e ku diun mirë, po ishte një lëvizje e përgjithshme revolucionare që kërkon të fillimisht bashkimin ose trojeve shqiptare ose kërkon të Republikën e Kosovës. Kosova kishte një sistem të avancuar të autonomisë, të paktën formalishte e ka qenë një lloj republike minus, më thonë ka pas drejta maksimale në vetë qeverisje, por jo edhe mundësinë e shkputjes si kur i kanë pas republika tjera. Dhe prej ati momentumit vitit 1974, kur ajo kushtetute avansoj që është në Kosovës, realishtika avansuar, së më të më hot, ajo, pas ajo po qenë kushtet për një kërkes tjetër. Vitit 1981 kërkesa dominuese, prej vitit 1981 e deri te kopja anëve nga legjendarja dëmjashore tjetë, ka qenë Kosova Republikë. Dërso betimi u shtarit liris që i dhe kini dhe një dhjet, e ka qenë për bashkimin kombëtar, por e mundshme dhe dëshirueshme nuk janë gjithmonë në të njëjtën vijë. Vitin 1981, konkretisht, kur shpërtheu, ku keni qenë, si jeni gjetur deri në kohën kur ju kanë arrestuar? Unë jam arrestuar para demonstratës. Ah, po, ju në vitin 1980. Në 24 nëntor, 1980, jam arrestuar. Me 18 u arrestua i Besnezire. Me 22 nëntor u arrestua Rama. Dhe me 24, unë isha në pëshim mjekësor, që jëtë më drejtë në atëherë. Merë pëshim mjekësor, pa, jo që isha i smurë, pa morë, pëshoj pak. Dhe kërë u ktheva nga Lapushniku, ktheva në Cermjan, Avdyli me doli për para. Avdyl Hoxha. Tha, shiko, tha, në bacë i bajram, gjithë më thashin, e vatëherë bacë, edhe pëse isha më i rise ata, dhe është arrestuar i Bishi edhe Rama. Thash, tash e kam rodhe nuk. Dhe, unë e kisha, më pa thonë, baca Ismail, që isha atëherë, nëse e heton, se mund të arrestohësh, e ke rrugën qëllë, që kosh në ambasadën në Gjermone në Beograd, dhe në përmjet Jusuf Gërvalës, e ke rrugën qëllë, mund me njerë që se mund për Gjermani. Edhe isha në dy mendje, atë që shkojnë në Gjermani, apo që shkojnë burg. E logarita me atë mendjen time, thashe Avdyllin e Porosita, më përcullë Avdyllin, nuk hyran, dele në barë stacionit e erdha, nuk hyran stacion milicis. Edhe më përcullë me një motor, dele në Rakovin, Avdyllin. Edhe i thash, e Porosita thash, shkote, baca Ismail, me njëherë më këtë rrugë, dhe qka ka literatura në mjëtësore për Jugoslavin, qka ka literatur për cilin mund dëshkohet, dokument që mund dëshkohet, t'i eliminoj përfundimisht, se nuk jam i sigurt se që ka mund ndodhë pas arrestimit. Ka mundësi të arrestohem, ka mundësi të binë kurta të ndryshme, edhe pse isha mjafti përgatitur si milicioner. Po me gjitha te, kushe nuk mund të garantoja kur gjithë. Edhe, bile, më kujtohet një rast, kur pa thonë i smeti, kur e themelu më komitetin e vendit, tha, aj që të regon, pushkatim me njerë, si të rathore. Tha, shi smet mos unë gotë, thash, ndi s'ka duat ju themë. Aj që shkon vëlletarisht, edhe para qëtë në kalzon në pushtet, aj dhe të në shtratore dhe duhet përshkatohet. Për ndryshe. Për me dhune me... Për me dhune, për unë e di që ka bënë, sa i kanë duart e lira milicia dhe që ka mund bënë. Dhe është mund të abin punën që thua se unë e kam lindur nënën e jo nëna mua. Dhe është këso që aty jo, nëse të regohen nga të imponohet të regosh, ose t'japin kushe dhe par droga, diska dhe nuk i... Ti ke furit e mbron një drejt e është ne pohimeve dje. Edhe unë e kam prej ati qaste që jam angazhuar, unë e kam pasur 3 shtek dalje.
Njëra ka qenë shkatrimi i Jugoslavis, që për atë bot, jo them drejten, ka qenë mjaft iluzore, nuk ka qenë reale. Po, po i kemi besuar. Mirë po, ne, as do shta krymë punën tonë, pa morë parasysh pasojat. E dyta, ka qenë arestimi, dhe treta, vdekja, vrasja, në konflikte me forcat e rendit. Këto trija i kam pasur, edhe thesh, edhe ju pata thënë edhe gjitha, thash, ne duhet përgatim për këto trija. Kjo shkatrimi Jugoslavis le në betet e fundit, po ne të përgatitemi për arestim edhe për konflikte edhe për vrasja. Kështu që, pse shkojmë në burg, nuk bëhet nami, ta pranojmë në edhe atë që kemi bërë ne. Ne vetëm të mos janë nxesim tjetër kujt diçka, të mos i shpikim dikujt tjetër, edhe të mos sa të mund të mbrojmë shokë që janë jashtë, të mos i tregojmë ata që janë jashtë. Por ndryshe, balla paqohemi, ne kemi të drejtë. Edhe punë e madhe, sa kushton kjo, sa të ndër kushtoj. Edhe u morëm vesh ashtu. Masare, edhe pas kësaj, shkova në Lapushnik edhe informova dhe Ismeti. Edhe thash, edhe ati që çka ka literatura mesore të eliminoj, se për ndryshe nuk e di çka ndodhë. Unë jam në rëndë, unë jam i arrestuar praktikisht. Edhe me atë rrugë, shkova deri në Dranas, në stacionin e trenit, edhe me ndova që kaj për Beograd. Mirë po, mas e nxora biletën, thash, nuk do shkaj në Beograd. Nuk do shkaj në emigrim, do të rikë tu, do nuhem 2-3 vjetë me grupin e i bishit, dhe se me siguri këtu nuk ka vej për kush e disa që mund zbolohet. Nëse arri të mbajt fshehur Komitetin e Venën Lapushnik, nëse arri të mbajt fshehur edhe Basen Ismail, edhe grupin e Basen Ismail në atan, unë do të dënohem vetëm 3 vjetë, eventualisht 3 vjetë. Edhe dalë jashtë edhe të njësho, a mund të veproj? Nëse së mund të veproj, atër do dalë jashtë. Për dryshe, nuk do dalë. Edhe u ktheva, e shkeva biletën, edhe u ktheva prapë në shtepi edhe prej aty. Aty të pasaj u balafaqova me rrëthimin e mbiletëve kësin që janë aty, edhe arrestova. Mirë po dhe smetin e prosita që të eliminoj gjithë gjë që mund të inkriminoj, që mund të dëshmoj se është në veprimtari. Edhe ja rrita, që ja thëmë drejten, ja rrita të mbaj të fshehur shokët. Gjitha i ledhja vetëm me i bishin, edhe për veprimtari time, që ka kisha bërë e pranova, edhe ju thosha që kjo në aspektin... Pjese e bindjes tim, naturisht. Mas pjese e bindjes, dhe këtë nuk mund të mbajnë fshehur. Pjese e kombit e drejtës, naturisht. Edhe të dhe më drejtën, për kam pas vepruar gjithmonë legalisht, gjithmonë kam shërëzuar rastin, edhe një farë mënyrë ka qenë editur. Edhe ta thoshe, ne kemi ditë që ti nuk je bashkë... Ashtë kanë përcjela, ta përfashtë. Kanë përcjela, nuk je bashkë të aman, po kemi menduar që nuk e ke këso seriosisht, nuk je i kyqër në organizata. Unë përnova, ta mohaj që jam i kyqër, po kure pashë, që kishen mjaftë fakte ndryshme, pastaj nuk i ka asaj. Edhe në gjykim në parë, u dënova për një mënë 3 vjetë, si për habi. U dënova 3 vjetë dhe në bashkin vepras 2 e gjysë, po në vujtje dënimet, shpërthujen demonstratat, atër isha në pejnë, por shpërthujen demonstratat dhe... Të një është zëruar, kanë dole dhe fjallë tjera, kanë arrestuar dhe tjere tjere dhe... U arrestuar në gjithë pastaj, se gjithë ishin aktive, në kishim programë demonstratën. Kështu që ti ikim demonstratës, ne nuk bëhej. Kështu që ata avancuan programin e demonstratë. Pastaj në demonstratë, ne kemi pasur gjithmonë bashkimin. Edhe sot jam në të pika. Po, naturisht, qatë platformë jemi gjithë. Në të platformë, mirë po, nuk e kemi vrejt, nuk e kemi marë se dëmshme avancimin e Republikë të Kosovës. Për kundra zi, kemi logaritur një hap drejt lirisë. Edhe ka qenë një hap. Edhe ka qenë. Edhe se pastaj hapi Republika, pastaj edhe pavarësia, këtu vetëm janë disa hapa drejt asaj kryesorës finales. Pastaj me cilët prej shove, prej bashkëve primtarëve ju kanë dënuar me burgë dhe ku në burgën e qarkën Prishtin ju kanë dënuar? Po, në burgën e qarkën Prishtin, pas ju zëruan, po, zëruan hetime dhe filloj akuza dytë për bashkim. Për në grupe, organizim në grupe, pastaj ka qenë një 116. Atër një 114, bashkim përbim të një mishore. Po në kam posur 116, qënë alinjani, që konsideroj shkëputin e teritoreve nga një shtetë bashkime me tjetërin. Se ajo ishte platforma e Lvizje sonë. Dhe në gusht, 17 gusht, u dënuva me 15 vjetë
po jam dënuar në grup me Ismet Sopin, Naim Bujupin, Alosh Thaqin, Qerkin dhe Nuhi Sopin, dhe e futin në grupin tonë edhe Halil Kuliqin, edhe pse ai ka qenë në demonstrata. Nuk jam I sigurt nëse ka qenë edhe kyçur në ndonjë treshe tonën, po edhe Halil Kuliqin. Po, dhe Halil është dënuar. Po, o dënuar. Halil është dënuar 10 burgazi. Po, 11. 11 Halili, 13 Alushi, 12 Naim Bujupi, 14 Ismeti, 15 tonë, dhe 8 Qerkini, 7 Nuhiu. Në është interesant, kur shkova, u ktheva në borë, kam qenë me Habib Gajtaunin aty, në dhomë, edhe me disa tjerë, përvej pra tjera në Prishtinë. Dhe kur I troketëm aty në muri, treganim në njëri tjetrit, komunikonim, ju e dini shumë mirë, dhe vetë I keni kaluar atë për ju, komunikonim në njëri tjetrin, dhe kur ju thash 15, nuk e besuan, kërkuan edhe njëherë, ja përsërita 15. Mirë po më njëherë të nesër më në dënuan 15 Alilaj, si e gani kurë, si Bajram Kasumi, u dënuan pasaj edhe zdi sa të tjera. Po, prej korrekut, gustit, gustit, se për njëherë e fillon, e fillaj. Kërësisht ishë ndënimet e grupëve studentve, ato në fillim që këshin marë pjetë drejt për drejt, pas ta I zhvilloj edhe ndjekja e grupëve ilegale që kanë vepruar në kohë caktuar. Po, njërë e këtyre ka qenë studentve, edhe u dënuan shumë pas ta I marë kjo dhejnë. Kretari trupi gjikus ka qenë Ismet Emra, po një di për ndejrë Ismet Emrës, duke të shka vdekur, po do t'ja për cilja. 4 orë më ka lënë të mbaj fjalim të arsvetaj platformën edhe veprimtarin time. Para në gjyqet. Në gjyqat aty edhe nuk ka ndërprer asë njëherë. Edhe kam arsvetuar veprimtarin time edhe në atë mënyrë duke u thirën nga historia. Është interesant se mua për avokat nuk kam pas timin. E caktoj zërtare. Detyrë zërtare. Detyrë zërtare caktoj një Milora Tomashevic. Ashtu thirej, një malazez. Po ka qenë një Tomashevic. Po, edhe aj tashi erdhe Dhe në besed me mua, unë e tha, do të mbroj ty, po kam dëshirë të di në qëpar drejtimi do të mbrojt, po zita jote që në atë njërë të orientohë në mbrojtjen tënde. Me thash, po mbi e kesh, edhe pas kanë bërë me qëllëm këte, se do të refuzej është dhe avokat. Thash, po me që je malazez, dhe nejna konsiderën I për shovinist, nuk po të refuzej vetëm për këtë bazë, në këtë bazë. Edhe, Në regullë, mund të më përfasësh mua, mirë po, mbrojtja ime do të orientohet në të drejten tonë historike, në të drejten tonë njërzore, në të drejten komptare për bashkimin e trojeve shtetit tonë, trojeve tona komptare në një shtetë. Ashtu unë do të mbrojmë vetëm këtë bazë, në drejten historike, edhe legjitime, edhe gjithë, edhe njërzore, edhe komptare në këtë pikë. Mirë, tha, ajo është qështje jotja, nuk prishë punë. Unë e vetëm duhet të orientuam në atë pikë, edhe ajë hoqë dorë pasaj nga gjitha mbrojtje tjera, vetëm o thirë në moshën e rejë, o thirë në rëthona lecuse. Po, në rëthona lecuse këto, edhe nuk I prejke me ato komptare. Nuk hyri në... Po, ka qenë I vendishëm, e para to s'ka doshë me të renduat punë, se pozita nuk e ka leju, edhe me tonë ka qenë I sinqerë në vetën. Me gjosa, ndoshë dëshërën të ta kuptoj, A pëndohë bëndë I për vejpër në bëja. Po, aty ka qenë qëllimi. Aty është të orientohet pastaj se është pënduar e këto. Ne nuk pëndohëshim asë një, qëpar pënduari. Edhe është apalogjikë që me të pëndohet. Në mund pëndohet dikur që hynë aty për aty. Ose qëllën rasisht. Ose qëllën rasisht. Por I njëri që organizohet në grupe, unë nuk e pranoj edhe për deklarohet nuk e pranoj për ndim qilëtër. Nuk në duke të bindëse. Nuk dhe të I besoja. Pastaj, pas shqiptimit dënimit, ku ju kanë dërguar në përburgjën? Filimisht këni qenë në Prishtinë, burgun e Qarkut, në Prishtinë, të kryu e dënimi. Pastaj? Pastaj, dyshuan se u smuren nga verëza. Dyshuan, po s'kishtë qenë ajo fare. Dë simptome I kësha posër, po jo smundje. Kështë që një dukurie gjaku, zdi shka mjekët e kanë... Ashtë që gjaku të e konstatu një shka që... Ashtë brejtur ajo, thënë, është që është tje trashgimis dhe kje për cilët her pas here, po nuk ka të bëjmë me verëzën, nuk është mundje. Ashtë një loj dukurie në që është në gjaku, po. Edhe mirë po më dërguan në spitalin e burgu që ndrojnë Beograd, CZ, dikon 7 orë të vitit 81. Atje me vendosën me një qeli I tërë koridori ka qenë vetëmur, krejtë koridorin. Në fillim nuk o sëllën edhe asë mirë,
kuptohet, nuk sot dhe mirë, në përthejmin kushtimisht asë mirë, se djetë sfar janë ato, edhe me futin në qelia ku ose nuk ishte uj, pasaj duhet bëja grevoria që në qojnë dikun ku ka uj, edhe me ndronin qelin, pasaj më qojnë në qelia ku ka pos shumë insekte, edhe të duhet bëja grevoria 2-3 dit, që të më largojnë edhe pjasoj në një qelia pak ma përstatshme, që them drejten, mazdas bëj grevoria edhe për të shkuar të lar, për të lar robet, sigurojnë të më mundësojnë të blej sapunin e robeve, se i laja vetë aty në qezmë. E tjera, tjera, edhe për shërim, për heqin e dhëmbët, është dhe bëj grevorie. Në atë njërë... Se ka qenë i burë me trejtim veçantë, i njohë si burë pëmkeq për trejtimin e të burgosërëve. Ka qenë, ata gjenë ndë metode aty qysh, i parë njërë si të buta, si të qeta, po maltretimi malë. Edhe aty kam dhejtë deri për mëse dere sa ka norë tjerët, se i transferuan pastaj gjithë burgosërit politik nga Prishtina, s'ka ishën dënuar, edhe nga Kosovë i transferuan në për tëri Jugoslavinë. Edhe unë bësha dhe koridori, po nuk e dija në fillim kush janë. Edhe më transferuan prej spitalit, me që në pas analizave të thanë nuk i esmurt, më transferuan pastaj në burgë, qargot, e aty si rasisht, po dëgjajt flitet shqip. Njëri tjetërin, në plesnin qëli, kur largohë e gardiani, mbyllë e dera, shkonin, pasaj për dretare, bënim, japim shenja njëri tjetërit. Edhe, po dëgjajt, flasin shqip qëlijat për brimeje. A unë e dhja që jam i vetëm, nuk dhja që ka tjerë. Që ke di që ka tjerë? Kur nuk dërova, do t'hi padhën e pakës ka dretarja edhe ndërpreva. Thash, kush jini ju që po falin shqip? Tha, a, shqiptore, tha, e ditëm që e prunë një, edhe përpysim këndë e solën. Thash, e une, thash, u prezentova, thash, e në Bajram Gashi, i dënuar politikë, hisë sruhë është anë atë pikë, i dënuar për qësje politike, jam këto, më prunë qëlinë, këto afer jush. Aj, i pari që kështë e folë, ishte ga një kocë. Tha, o, tha, shumë mirë, tha, dhone, shumë mirë, tha, na me nduëm, nësë nga kanë filtruar dikend. Tha, jo, edhe për flasin ne, me kujte, s'kuptoha që vëzhgonin në gardianet. Edhe në të djathë i kësha pasra ga një kocin, kurse në të majtë në ajmë shalin, ata flisin me njëri tjetrin. Edhe kështu ka qenë një farë, për herë të parë e rëdha në botë pak ma qetë, se i vetëm... E një vetën që je me shumë, nuk je veç vetë, zonë. Jo, pas ta, ndija vetën, më duk vetja si në Kosovë. Nuk mërzitësha më në atë aspektin, që e kësha pas dhejre atëherë, në të të rënditjet dhejre atëherësme. Postaj prej burgut qëndror, ku ju ka ndërguar në vujtët dënimit? Në burg qëndror, Naimi këndërnë të shumë bukur, Naim Shale. Po Naimi është këngëtar dhe sot, këndërnë bukur. Shumë mirë është këngëtar i rëndë, më të lartë. Ja pasenu më është të vetë. Edhe, tashi, Gani u kërkën të prej Naimi, të kërkën njëherë, th aqë mirë e këndante atë këngë, dhe me aqë pasjanë, natë sa ne gjithë në mitëshin, edhe duke kemi vrejt, jemi rëmbyrat shumë, se kemi vrejt që gardianët e kanë hopë dherën e hejkurit atje. Edhe kanë orë, kreqin e frua ofër, edhe rishin, kanë dhejt e dhejra Naimit, dheri ka kryrë këngën. Shumë interesant, ne nuk kemi ditur që parë po ndohë. Edhe kër e kreu këngën, e kanë qelë dherën. Edhe me njerë edhe, edhe njëri prej tyre, pa një pa dy, e godet Naimin. Mirë po, edhe Naimi ja këthe. Edhe mirë pasaj bënë shumë gardian. Edhe, aty pasaj ishte një përlejshje pa barabartë. Ne ishim gjithë ndarë në përqelia. Nuk kishim asë si mundësi të indihmoj Naimin. Nuk kishim gjosë asë vejtës asë tjetërit. Vesme të tërkit mërë. Vetëm po, im shumë dyrëve. Aja ka qenë goditja dyrëve me grusht. Dyrë me grusht të me shumë. Po, dhejre sa ka zotë ajo. Edhe, kjo është një konflikt shumë, dhjetë i pa barabartë edhe shumë i rëndë për neve, edhe refuzuam në bukën, gjithë ne u fëtëm në grejë. Bile ka qenë një remzi jollat për rastin e ekonomisë, trejmë që sa dhe në bashkua. Po, më kujtohet remzi jollat e kom pa në burgë i qarë, kënë Prishtinë, so ka qenë remzi jollat. E dhe ka qenë aty me nej në të vi, edhe u solidarizua me nej, pa një pa dyme, me vendosëmëri, shumë të madhe. Edhe
tham drejtën më erdhi shumë mirë, thash kjo nuk është fare për politikë, po solidarizohet, edhe ju tha hoptas atyre, solidarizohem me bashkomësit e mi. Edhe refuzuan bukën gjithë, shën proteste. Po të them drejtën, Naimi ja kishë pastyrë hunden ati gardianit, ishë pas rohë mirë, ishë pas goditur mirë. Edhe aty e dënojnë pasta edhe Naimin, po nuk e ndjekin penalist për shkaqe politike. Se dinin që do të dolin pasoja kështë e matë më dhe, nuk e ndoqin penalist, po e dënojnë me kundërvajtje. Edhe mirë po ekzekutimi asaj, bëhej masi në bashkuar në dhoma. Shumë interesant, në quen në katin e dytë në dhoma nga 3-4 vetë. Edhe tashi, po e vendosin që ta ekzekutimin e dënimit ta bëjnë ma vonë, sa aty është në qelijaj, po kur të na bëjnë bashkë, pastaj ta qojnë qeli, ajo ideja tyre. Edhe kur erdhe një dit, na vendosin ishte në dhomë Halil Alidemaj me Hidajet Hysenin, pastaj ishte Naimi me Aliun, Alilajqin, Naim Shala, Alilajqin, edhe është ka qenë në kjo, që të shimë humbi emre ti, më kujtojnë ndoshta me vonë, edhe pastaj Bajram Kosumi me Janus Januza në dhomë, dhe unë nga një koci, Ramadan Bonjoku edhe... Këtë dënuar 15, 14, 15, 15 jetë. Kemi qenë mirë, sot, dënuar... Këtë balansuar. Balansuar, shumë mirë. Edhe Sokol Meta, kemi qenë me një dhomë. Ata, mas një periude, nga një koci në qunë të Alilajqi dhe Naim Shalar, që të bëjnë edhe ata tretë, jenë më mirë, edhe Rizavota ka qenë. Edhe Rizaj ka qenë. Po edhe Rizavota ka qenë. Edhe të shi bënë ata 4, ne mbetëm 3 këtej. Edhe kur herdhen pastaj ta morin Naimin, tha ti e dënuar për atë konfliktin që ka ndodhur atje. Me policin, me gardianin. Me mas disa muajve ajo ishte. Dhe për atë sulmin gardianit që ja ke bërë, je i dënuar duhet shkosh në qeli. Ne, ta them drejten, nuk ishim sigurt që e qojnë qeli, nuk ishim sigur që e kthejnë sërështë të ne, ishim sigur që ajë më nuk do të kthejnë, se ishte edhe rasti ati liran. Edhe kur ka ndasht të amorin me dhunë, prej dhomës, nga një e fut atë karrige, në kemi pos dhe karrige aty, e fut në mes deres edhe, aty edhe nuk e lenë në bylle dera dhe dalin gjithë jashtë, edhe pastaj këta Fehmi Berisha ka qenë me, shkoj me Januz Januzin edhe këtë Bajram Kasumin, edhe i morën dejrës. Interesant, ato dyrë në altë nuk ishin qenë asë të forta, po ne duke ishin të forta, i thynë dyrët. Fehmiu me Januzin e këta, i thynë ato dyrë, i thynë edhe këta Naimi e këta dhe bënë 5. Të është 3 ata dhe 3 këta 6 o bënë. Në 6 në koridore edhe u ka safitën me gardian. Edhe duke parë rezikun, që mund të vire dhe të brasja ndo njerit, a i komandon të i gardian me ndërpreu, kërkoj me njerë ndarje, ndërprejrje të kësaj, edhe i largun ata, thanë, nuk do të qojmë në vetëmi, do të besedojmë, erdhe të ne, beseduam bashkë, tha, unë do të falë, po ju nuk bëtë mirë që i thuj dyrtë, kemi mund t'ju brasin gjitha, për njën ka mund t'na brasin, që ka qenë ajo, kemi mund t'ju brasin. Këngritje e mrasme në burga e është fulje. Këngritje ka qenë, dyshka e mirë, po tha, po mbje kje që këtu i keni pas mirë, ma mirë se sa ku kemi ju që. Do t'ki shumbajt edhe ndo një dit këtu, edhe ndo një vit, ta po tashi me këtë, ta ne nuk do t'ju brasin, nuk do t'bëjmë këtu ndaj këndaj, në to që po më ndoni ju, se juve dhe po t'ju brasin, ju një për mënyre keni dëshirë t'ju brasin tërë. Edhe pse ne kemë dëshirë t'na vretni, po në ratë parë ju ndërpritën vujtjet, edhe dyta shëndrohin heroj, ju atje në Kosovë, pasaj bëjë herojnë. Kanë qenë vedishëm. Dhe ne nuk duham nga ju të krijojmë herojnë. Dhe për këtë nuk po ju vrasin. Vetëm për këtë, se ne kemi pasur gjitha mundësit legitimit ju vrasin. Edhe për një mend, me 23 nëntorë, 83-tës, në shpërndanë, mua dhe disat e tjerë, në quenë Pëzharevës, kurse Bajram Kasumi në këtë Alilajqin, Hidajet Hysenin, edhe këta i pastaj për nish. Po, nish. Dy burgjët ma famqia të Jugoslavijës. Po, ma famqia. Po, ma famqia të kanë qenë dhe i drizovën Macedoni këtu. Dhe i drizovën ma... Po, natyresh kanë qenë me gospeqës tjera, po këto trija... Po, kanë qenë, po. Sidomos këto trija kanë qenë burgjët ma famqia të Jugoslavijës. Ma me emër. Ma me emër për qeshë. Po,
ku ka pas shqiptar prej kur është kriju Jugoslavije, prej vitit 1912 e deri banimin e luftës nuk ka qenë kur ato burgje pas shqiptar. Jo, deri pas lufte. Deri pas lufte, kur I kinda pun një pjesë në ata e deri unë atërështë, po. Po, bëjram, gjatë kohës vujtjes dënimit, ashtu është tonë e vujtje e dënimit, faktikisht kanë qenë vujtje e përgjithshme, po e dënimit e veçant. Ju kanë vizituar familje, keni mojt komunikime dhe kënë, apo kështu kanë qenë të rola ato si ka shkua Japonë? Familjet, kur përmendën familjet, jemi më të prej, kur familjet kanë pasur barën më të rëndë. Natërisht. Këtu, po thuj se kanë qenë të leqitur që përdojnë një shpreje ne, pas taj uëthimin e kanë pasur shumë largë, dimër, verë, pa edhe mërën e me mënë trejni që I bintin Pozharevc, ata I sjelte në Pozharevc në ora 7 ose 5 mëngjesit, varësisht prej vënesave, po I bintin mëngjes, kurse ne në vizitan në për cilnin tek mas 5 vend brëmje. Mërën e me mënë, 10 orë, se poko 10 orë kanë pritur jashtë, në borë, edhe kur vinin pastaj me fëmijë edhe me keqë, ose gratë, ose kur vinë të nëna, për shembull, gjatë dimrit, ishte një tortur të I për e rëndë. Edhe të ju them drejten, më mirë dhe të ndinim vetën, mos në vinin fare, se sot ju, mërën e mënë të kurut të rojke, në ora 5, fillonsin në thërshin neve në vizita. I krynin qëtë tjerë... Për në dhe shpeshim të natën vërë, më këthyje me nejtë stacionet... Pa humbin, po sirë t'i detyrojnë të flenjë dikun në për Pozharevës, ose të flenjë dikun, të kthejnë Beograd, të flenjë dikun, ose të flenjë për trena në për... Në për stacionet ka në, stacionet trena... Ka qenë maltretim shumë I mali familjeve, kjo edhe mëj ma se sa jyni. Edhe kjo ka qenë goditje shumë e mali për ne, po... Ka qenë goditje për qithë, goditje për qith Nuk ndaleshin dhëtë, nuk I kërcënajë, thëje nuk dalë në vizitë. Po thëshin na qysh po jetojmë, na në qëpar kushte jemi, po ju këtu brenda. Ka mundësi që shdo vizitë në mesnesh dhe just jetë e fundit, edhe nuk ishë kur që I ndalë. Se ata vazhdimisht me ndonin se ajo dhe tjetë vizita fundit. Kjo them drejten ka pas shumë qka reale, se më kujtohet shumë mirë kër e bëm një grevorije nga se këtë sami korteshin dhe padil vatën, e prunë në pavionën e 7, a I ka qenë burg në burg. Edhe ata I fotën me serbë, veç e veç. Aty në pavionën e 7 në bashin kriminellet e raunë gotë më të lartë. Dhe futja tyre me ata kriminell, për ne ishte dënim e vdekje. Dhe që thëmë drejten, mua vetë kër më kanë futën në pavionën e 7, e kam logaritë nëse më futin me serbë, me njëherë të shprejtaj mundësin, sa të mund të mbys për I tyre, që edhe të ose në mbysin, ose të përshkartoj me njëherë, edhe të shpaguj vetë, të detyroj të mbrasin, se me ta nuk jetohi me një dhomë. Sa të kanë qenë, nuk kanë qenë vetëm serë, kanë qenë kriminell. Edhe pa më pasish, edhe shqiptarë për të ishin, nuk është pritur mirë për I tyre. Sa të kanë qenë vrasës ma monstruazë, Ma mizorë. Krimi mizorë që jemi... Krimi mizorë, kështë prarë nënën e vetë, babën e vetë, fëmin e vetë. Fëmin, po. Që ka të pritej prej tyre. Edhe ne ju fëtëm në grevorije. Bile në të qastë, kam qenë, unë dho me Bardyl Mahmutin, Aprim Zhitin, edhe Reshat Avdiun. Edhe u fëtëm në grejo që t'i largojnë prej atyre dhomave. T'i bitë dhoma me ne. Beqerbeqa, ishë para daljes prej burgut. O, ka posë bësje. Ka qenë I smurë prej zemrës, edhe ne kërkuam nga I që të mësë bëj grevorije, se kishin prik mësë për 2-3 dit. Po, I përkërsohet gjenjës. Për 3 dit delte, për 3 dit kishin prik mësë për pësën. Edhe nuk kishim qef të humbim, nëse ka mundësit mësë humbim. Edhe ka qenë shumë djali mirë, beqeve, shumë burë I mirë. Edhe ti, kur në shpëndonë, pastaj në shpëndonë përkosisht. Erdhe, aj komandanti I garnizon, aty që ishë në Zabel. Edhe për më thëtë, ne, unë e thëtë, I dehur, top, thëtë, unë e të mbroj nga zdo kush, nga burgosërit, nga gardianët, nuk ka gjasa kush të bëjë ty kur gjë, por unë nuk mbroj nga vetvrasja jote. Mërën me mëndë, kjo ishte një farë njëre, që ne të vrasim edhe shpallet për të vrasim dhe kripuna. Një farë njëre më kërcnua
Mu kërcinua drejt për drejt. Po drejt për drejt. Që unë mund bëj vetvrasje. Vetvrasje, të një shpallët i vetvrama, i pavarësisht. Vetvrama, edhe bile një i Arbonës, Prizrenit, ashtu. E pse në të njërë, thanë vetvrasje, vetvrasje, ne bëjmë edhe pra te protestuam, se dinim që sështë vetvrasje. Se në burgë ata që i kanë vrokë, ta i kanë shpallët vetvrama. Vetvrama, pa, vetvrama nuk ka qenë, as ka pas gjasë atë jenë vetvrama. Edhe ty i thashën, e thashë, ne shqiptarit nuk bëjmë vetvrasje, dhe nëse unë bëj vetvrasje, në thojza, edhe nëse si kur ju, si pas ju është bëj vetvrasje, në vendin tim, në gjithë e din që jam i vrarë. Dhe nuk jam i vetvrarë. Beso kërkush që e këmë vrarë. Nuk ka gjasa, po edhe ne nuk bëjmë vetvrasje. Ju po tha, ka mundësi, tha unë të qeli dyrë, tha ti del jashtë. Tha shjo, tha shë në nuk dalim jashtë. Tha pse? Pse tha ti zdel jashtë? Tha shë ne jemi dënuar. Tha shë unë personalisht, për vete, nuk pranoj tash, ti ikën nga burgu. Parësuj se ikën nga burgu do të thëtë që është në bashkë veprim me ju, në bashkë punim me ju. Nuk ka kush që i bindë shoktemi, që i bindë familjen time, që i bindë popullin tim që unë kam ikur nga burgu, në këto rrethana, kam ikur me 2-3 vjetë burg, 4-5 vjetë burg, i dënuar 5-18 vjetë thuj e binte, kam ikur në këtë njërë edhe nuk jam me juj. Kështu që për mua hap një dyrë të lire se unë nuk dalë pa mbajt pakten, 2/3 e dënimit, pakten 10 vjetë që në pa mbajt, si kur ta dhja atë. Me të vërtet, si kur dilim gjithë në regullë, po të dalë si individualisht, ka qene papranushme. Ka qene papranushme. Nuk arsitoj. Parabeje, personalisht parabeje nuk arsitoj. Po se në burgë nuk ju ka ndodhë puna që të bini rasisht. Jo, nuk ka qene rasisht. Nuk një vëdhje për një aktivitet para prakat detarë që i keni qëndruar besnik ton kohën, ton jetën dhe rinditë dhe sot. Po staj prej burgjeve në burgje ato nuk ndalën kur, jeni liruar pas në vitet 90, apo prej burgut? Jem liruar me 22 djetor 1990. 90. Êshtë pak, ndoshta duhet të atësejtë, edhe një moment është pak interesant, po të më zxatëm shumë, mos ju marko. Jo, ko së mërë farë u lojtë, në e shtë njështë bisë dhe. Dikun me 10 nëntorë, aty dikun 7 apo 10 djetorë dikun, vije një akgjykimi i ri. Nga gjykata Qarku në Prishtinë i dënuar me bashkim veprash, bashkim dënimesh, nga gjykata, nga shkolla e parë me 13 vjet burg. Unë kisha një dënim plot fuqishëm, kur erdhi unik, po atëherë i bashkuan edhe dënimin e parë nga Gjakova, edhe këtë, edhe dënim unik 13 vjet. Mirë po, 2 vjet u hoqë një vej për penale, propaganda armisora të rohoqë, a ju ullë, po më njerë, unë i kështë dënuar një vit e gjysë për atë vejpër, a ju hoqë një vej për një vit e gjysë, edhe në gjysë viti e hoqë bashkimi i vejpërve, u bënë dy, edhe një vit e patjek Federata Jugoslave, edhe u heqën 3 vjetë. Praktikisht, unë e dilja prej burgut me 24 nëntorë, imbushja 10 vjetë dhe dilja. Edhe nuk isha bërë për para në kesa në gjykime, se isha përgaditur për tërë jetën të rinë burgë. Dhe ju thosha dhe aty në edukatorve, kërë më thershin e sendë, të ishin me këtë kokë, ty ta vazhdojmë dënimin. Të isha ja u di për ndajrë të ma vazhdojni. Nuk i kaloj procedurën hëtuse, se aje është tirë, procedurën hëtuse. Këtu në burgë, dy qyrë jam familiarizor, jam... Jam sorë. Po, jam sorë këtu edhe e vazhdojmë me tutje me knacin më të modhe se unë nuk mund, shkam qka lypjën, si të dalë në burgë, prapë du të këthejmë. Se nuk ka që tërderë për neve. Tha, edhe e marunat ankes e bëj Gjykatës Supreme të Republikës të Kosovës. Ankesën në akgjykimin që merdhe. Dhe ata, kur e kanë morë tituluar Republikës të Kosovës, se me dy korik, u edhe një farë, parlamenti i legjitim atëherë, i Kosovës e shpalli, i avancoj Kosovën, se njësi, po një njësi, po një njësi federale, dhe e shkputi prej Serbisë, se kjo bashkëngjitja me Serbisë që ka qenë, kjo ka qenë pëngesa e Kosovës që tjetë të premojmë si Republikë. Edhe pjesë e Serbisë, edhe federatës. Kjo dualizm, jam mënësën të kur dojnë pezullimin e drejta që i ke shpituar. Edhe atë në mirë dhe Kosovë, edhe pasta u dëshmua me vonë, i pezulloj Miloševićit gjitha. E mu për këtë, ne kërkonim statusin e Republikë, mirëfjel të Republikë. Sa i kishë do drejta, po statë e katërten nuk kishë e garantuar. A i kishë ato drejta si kur të garantoheshin. Ne kërkoshin garantimin atërë, s'kërkoshin me shumë,
le të garantohen ato me Kosovë dhe me Krejt, me status Republike. Tu ka qenë e problemi. Edhe pastaj e morën këta shkresën, e mbajtën mbyllë. Nëse ajo shkresë nuk bëja në kesa, nuk shkon të mërënda 15 ditës, automatikisht plëtfoqizohi akëgjykimi. Edhe unë dilja prej burgët. Mirë po, ata nuk e përcëllën ankesën për Prishtinë. Zinë ata çarqet e burgut, zinë, çka të bëjnë me te? Edhe po më thonë me një rast, më therën, tha, ndikon ka 20. Tha, disa ti duhet me dalë 24 në prej burgut. Tha, po, mirë po, tha, nuk delë. Tha, s'prish punë. Prej në regullë, tha, unë kam me kërri edhe këtu. Kisha mjaftë shokë. Tha, edhe pak a shumë, duk di pse dalë, aj në bilet tash jam edhe më, i kom ngullë se sa atëherë. Kështu pe vazhdoj. Dhe jo thënë, ti nuk mund dalësh për asy se ke shkru akëgjykimin, ankesën gjykatës Republikës Kosovës. Tash po në njaftë, atë që deklaruan nga organet legjitime, të zgjedhur nga ju, tash të zgjedhur nga ju, ju nga ne, të zgjedhur nga ju, e shpallën Kosovën njësi federale, edhe unë e pranoj atë status. Ajo është bas status i unina, për ta edhe jemi, edhe kështu që unë nuk e ndroj këtë vendim. Tërheq që janë kesën, edhe shkon me njerë prej shpije, për ta opim edhe ne disa ditë për t'i hekë drejtori. Thash nuk mduhet as të tërheq që janë kesën, as dalë me herët. E refuzova. Mas një kohë, vinë edhe njerë, edhe pas taj fillojnë talën pak me ironi, thot, shiko, thot, ne e keshim për cjela në kesën tonë, për Prishtinë, Gjykatës Supreme të Republikës Kosovës tonë. Mirë po nuk pja dim adresën. Mërë në mëndë, nuk pja dim adresën se na e këshim që këtë ankesë. Ta shë qënë ju në Prishtinë, ata e gjenë vetë. Ju më slohë dhe vetëm qënë në Prishtinë. Edhe kjo më ashtyri për një muaj. Dënimin ma zoti për një muaj. Për një muaj, edhe ju thosha shogë, një muaj e kam për Republikë Kosovës, kurse 10 jetë i kam për bashkim komtarë. Jam për dy ondë i lidhur, një par njërë me... Po, pastaj, në vitet 90-ta ishte si ishte gjendje, kuptohet që të më zgjerohemi shumë në pjesë, në periudën, kur disa procese dukeshin duke se po shkojnë marë mirë, po në Jugoslavi nuk ishte forca që mund të mirë kuptonin të vërtetën edhe dëshirën e shqiptarëve, por kishte forca thjeshtë shoveniste, nacionaliste që donin qeshën shqiptarët gjithmonë të mbajnë kontrol vetë. Dhe kërë pasë e nuk mund të luftohet në arenën politike me Serbinë, vetëm me dialogë, se kërë është pretenduar, apo vetëm me ndaj marveshtje tre, u po nevoja që të merën të rëmbene dhe armët dhe të luftohet për linjën e Kosovës. Ju një ndër të parët që ju këndi kyqër, jeni bashkuar Austrisë Limtarët Kosovës, kur ka ndodhë kjo dhe cile është e periudha para prake? Ka qenë e qartë që pa... Pa luft, nuk ka shlirim. Kjo ka qenë shumë e qartë, për asy se disponimi i forcave sërbe ka qenë që të mos lëshohet asë një njërë, asë një qasë, edhe me natën u balafacua, po pa luft jo. Kështu që ka qenë të i prilluzorët me ndohet se me bisedime do të bisedohet, do të fitohet diska me Serbinë. Serbisë mund të imponohen, po kur se si nuk ullet vetë në bisedime. Një gjuhën një, gjuhën e forës. Vetëm gjuhën e forës, gjuhën e dhunës, nuk një gjuhë tjetër. Se vetë është dhunës, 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 unë ju thësha edhe nga njerën në bisejt me edukatorët, thësha unë për tërprohëm për ju, qëfar për bëni ju. Unë mu për më vjetë tërë qëka për bëni ju, se ne nuk mund bëjmë qëka për bëni ju. Ne nuk mund t'jo vrasim ju fëmijët në asë një mënyrë, dhe asë në luft, asë tash, nuk kam qenë asë edhe për një qast i gatshëm, për shumë t'jo vrasë grave fëmijë që ju shkanë masakru atat e ne. Ka qenë dy qështë, unë e sot nuk mund t'a marrë me mend një veprim të këtil t'a bëjnë njëri ju. Po këta e bëjnë. E bëjnë. Më ne jo. Dhe e bëjnë dhe e hirë si kalgojnë. Më ne me kam dëzuar të thëtë Sërbi, thëtë unë jam gjendje fëmijë në tim t'a mbësë edhe t'a deklaroj që kam bëjnë shqiptari për qështë jetë Sërbisë. Unë nuk mundem, asë për bashkim komtar nuk mund t'i mbësë fëmijët e tyre. Asë me atë kusht, me mirë pëdes vetë. Për nuk ka ndohë asë fëmijë Sërbë gjatë luftës në Kosovë. Jo, jo, në asë një mënyrë. Mund vitën grave fëmijë në shatra ku të dë qoftë, asë një në kërdo, asë një femër Sërbë në kërdo nuk për Shqiptarë. Asë si, për ne është, për ne në të bindin, në dërgjegjen tonë, është
pa kapsme. Po dhe ndërgjegje njerëzore në pyetjen. Po dhe njerëzore, po dhe në tonën kombëtare. Edhe në tonën kombëtare është e pa kapsme që ai i cili nuk mund të kundërshtoj ta sulmoj, ta vrasim, ta mund ta bëj një kriminal i dhe që është kriminal në shpirt. Edhe unë krenohem që populli shqiptar kur nuk ka krijuar formacion, hiç individ, përjashtuar individ, nuk ka krijuar asnjë formacion fëmijë vrasës, edhe vrasës i kategorisë të këtill, që të bëj ndaj kërkujt, as ndaj poshtuesve, as ndaj tjerëve. Kjo është një cilësi kombëtare, edhe që mua më bën të krenohem me këtë kombë, që jam për ta kem si privilegj, si fat, nga Perëndia, të them që jam shqiptar në këtë pikë. Se i kemi edhe ne do të meta do mangësi, po në këtë pikë ne jemi të pakrahasueshëm natyrisht si popull i vjetër, si popull me dinjitet, me identitet. Por dinjitet të pakrahasueshëm me të tjerët. Mos merret kjo si diçka jo nuk është rasizëm ose ku diun, po kjo është një realitet. Realitet që ne dëshmojmë historia, le të dëshmojmë dikush që formacionet u Sarauke, ose qëpar do formacioni kombëtar, shqiptar, ka bërë masakra, ose në ka gjasa, s'ka kërkun. E mirë po, ne u dashte që lëvizjen tonë, nga protesta, nga demonstratat, ta shëndrojmë në luft në kërëngritë të armatosë. U po që në kushtet, fillë një kërëngritë të armatosë. Dhe t'jo them drejten, një shaj bindur alone, se ata fmi që u rritë në vitet e 80-ta, në brikada, në kërkes Kosovëre, dhe shpesh në bisejt me njëri tjetëri në të vinë burg, thësha, o bura, luftën dhe të abinë këta të djetës. Ne e prumë diri këtu, po luftën dhe të abinë këta, se këta e në rritën flakët barotit, e në rritën nërë barotit, se vazimisht gazë dhe cjallë, se qëtën në asendë, ato i kan kalita ta përmi, i kan rritën në zjarë, faktikës. Edhe për një mënd ashtu doli, ata në vitet e 90-ta, edhe e përgatitën edhe e formun ushtrinë qilirëntare të Kosovës, cilës unë ju bashkan gjitha me 12 maj, kur erdhen në forësat e para që liku tre, një siti i parë që erdhen në Lapushnik, është një moment, nuk di si them, shumë i pabesushum, i shqenim konkret ushtarët tonë, edhe më kujtojt Bële Baba, tha, kur e po, tha, banë brëmbirë, tha, vështë jo prejku një formë, vështë ta di që jeni për një mendë, nuk jeni vetëm... Keni improvizim. Po, të ordratët, nuk jemi as fantazma, as nuk jemi fotografi, jemi njërës konkret, edhe pas taj shumë për i tyre njëhnim, ishim dojë tonë, parefisje tonë, edhe u bindë, edhe di rëllën lëtët, tha, me që i pash njëherë, uniformën, shqiptare, në këto troje, dhe zote dhe dëvdes me njëherë dhe dëvdes me këtë gëzim, me këtë gëzim të malë që ju pash ju. Se aje është një gëzim shumë i malë pas të rënditje shumë të malë që ndodhe me familje shore dhe me masakre në Likoshanit dhe ato, kjo është një farë letësimi se jemi dikush. Edhe aty ju bashkan zita me njëherë u strisë. Mobilizojë masat, aje o këti i rënë i sademja shore dhe jasharve ishte një rënje kushtrimi për gjithë ato forësat që mendonin se duhet Kosova të lirohet, nuk ka pas më njëherë që hezitojnë. Paktin kjo stresa detarë nuk ka hezituar ma. Se nuk është po rrugë tjetër, nuk është po modus tjetër që mund përfitojnë, për më fitojnë liria. Aty në shtepi isha atëherë, dëgjoheshin krismat edhe nga tankset edhe topat, prej prekazit dëgjoheshin të ne. Edhe dëgjoheshin njaftë qakë. Me topat kalibrave të rangërë, kalibrave të rangërë, me topat kalibrave 220 mm. Jo, s'ka pa. Në rastë t'ile në veçanta. Edhe aty, ne nuk e dinim s'ka përndohë. Që të shkojmë atje ishin blokuar gjitha rrugët. S'ka pas mundësi. Gjitha rrugët, s'ka pas mundësi dhe përdojme. Plus ne edhe nuk ishim as të armatosë. As armatim. Edhe, ndollëm bashkë me tjertën aty në barë, po dëgjojmë ato qëtëna. Edhe po thëtë baba, tha, që kja, thash baba, thash lufta unis. Thash hajrje daftë, po që më fatë, se më këthejmë pra pas ka. Kjo është përfundimisht fjellimi luftës dhe duhet, më kujtua një thënje një filozofi, thëtë, është fajtor ose kriminel, a i cili e njësë luftën e shmanshme, por po ashtu është fajtor, a i cili nuk e njësë luftën e pashmanshme.
Tash lufta jonë është e pashmangshme, duhet sa të mund ku të mund mobilizohemi. Të gjejmë çelulat e ushtrisë lirëntore kudo që janë të bashkohemi, se nuk ka më asnjë shpresë, asnjë mundësi për çfarëdo bisede. Ne vetëm mund të flijohemi më tepër, por nëse luftojmë ose fitojmë ose humbim përgjithmonë. Me besim gjithmonë që fitojmë, besim. A fitore ka qenë sigurt. Kujtohet bile në bisedë me një edukator të Burgut, se pa thën edhe sigurimi shtetëror, besa, në CZ kemi përsëritur sigurimin shtetëror, komplet hetimet njëherë prej inspektorëve federal. Edhe i pa ta thënë atij, thash, një general i juaj, i luftës nacional qëllimtare, luftës dytë botërore, thash, në kam lexuar për një generalit juaj, thot, nuk ka pushk më të fort, më të foqishme, se sa pushka që në momentin e duhur, gjendet në dorën e duhur, e drejtuar drejt saku duhur. Sa e më pyeste e mua, thamë, me s'ka të një të luftën jo? Tha, që është ati me ndonë me luft, me pashku, tha Shqiprin, që është për, e visa të është në harta një në besej dhe Shqipër. Që është? Tha shë, une e mbaj mend këtë thënje të generalit juaj. Tha shë, ne jemi në dorën e duhur, jemi caku në duhur e kemë, edhe jemi në kohën e duhur, edhe andaj do të fitoj. Do tjetë pushka jonë më poqishme se sa tangësat e juja. Interesant, ai mua mra një inspektor ndoshta pak më i, a i kishtë qenë më lazerë, zonë një acceptoja Serbin, që shë acceptur Shqipria, nuk mërzit e i fort për Serbi. Kishtë qenë edhe luftar, edhe më patë thënë, shumë e arsyshëm se sa ata inspektor tjerë që i morën nga një, në këta tjerë që i morën pyetje, kjo ka qenë më arsyshëm kjo që mra mua si fatë e ashtu rasia. Tha shiko, tha Bajram, tha une, tha pesho, që ju për një mendë do të luftoni, për një mendë do të hini në luft. Më se merë që po duhet ndikoj kështë të ti. Po, a beson ti që unë kam qenë luftar, si kur ti, në moshtë tonë, kam qenë luftar për në luftën e dytë botërore. Mirë po, që tash nëse kërkohet, mbrojt Jugoslavia me pushk, unë i pari do t'i ke, se nuk do të luftoj më. Ti nuk e di shka unë lufta. Tashur, një farë mënyre. Po, se e ka përjetuar me... A e kishte përjetuar dhe kishte parë adha që ka nuk duhet shijet. Se atë këta kanë luftuar flisht edhe atëherë. Ta nuk e kanë luftuar. Ta gjithmonë kanë luftuar në njërë mizore. Dihet masakra që o bënë Drenicë, dihet masakra që o bënë së shaman Polozhë atjere, pasaj masakra të varet e tjera, tjera. Kështu që aje ka ditur që me këta malazes, sa të kudo, e kanë gjoku një lirë. Nuk mund të apërjetojnë edhe herë të merën që e bëjnë sërbën një luftë. Ja, do po me qëndrimin e t'yne politikë? Po pas ta jelë me qëndrimin e t'yre, sa do këdo filluon, distancion, dalë nga dalë. Mu për këtë, ajo, të thëmë drejten, sikur ta besoja, ndoshtë do t'kishtë ndikim të onë, po nuk e besoja, vetëm isha i bindur që a i përdojnë ta dopsoj mu, të ma thej te hun e luftës. Edhe mu për këtë, kur krisi lufta në prekaz, thashe, tashe, është lufta pashmanshme. Vendimtare. E pashtyshme. Lufta ka qenë e pashmanshme gjithmonë. Po, po. Po është e pashtyshme. Ashtë momenti kur veç... Ashtë, ma nuk mund shtyhet. Ka marrë për mosë. Nuk mund shtyhet me lufta. Edhe ashtu edhe ndodhej. Pastaj ju e Bismeti, Naimi, e krejtë shokët e Burgut, e gjithë tjertë me kohë ju bashkohu lufta së stisin të atë Kosovës. Pjesa më e madhe tyne, pjesa më vitale e kuadrëve të luftës, edhe të operative, edhe të politikës, kanë qenë nga të bugosin politikë. Më thonë nga që filloj prej viteve 70-80, kulmoj në luftë. Lëpushniku ka blonë një emën, ka një emën veçantë në kohën e luftës të sërësisë të imtohat Kosovës, aty u zopika me 9 majtë vitit 1998, pas të e në fanzivë e dverës, pati një qëndrejës që rëjiki mes, so ka mund të qëndrohet, edhe një historinë i luftës, Gylka Lëpushnikut ka hysi një veçanti. Nuk do të kishtë qenë e tilë, po të mos kishtë e posur në vazhdimësi personalitete luftarë dhe primtarë që i kanë kontribuar qërqës komtare. Gjatë kohës luftës këni qenë i sistemum në zonën operative të Pashtrikut. Pashtrikut, po Pashtrikut. Batalioni në Merë Lëshoni, apo? Po, po, Qeliku 3. Po, Qeliku 3 ka qenë fillon. Po, i Merë ka qenë, me ne, një mërë ndojërë kujtimet të jashtë zakonëshme. A ishte 2 metra burit e shenë voglusi më herë. Po voglusi e thoshi. Aj, shumë ka qenë shok i mirë. Ka qenë solidari, vendosur, e mbajti fjallin. Tha,
pa u vrahun, forësat serbe nuk shkelin në Laposhnjë. Edhe për një menë, ashtu ndodhi. Edhe mirë për me Imer Alushan, e imi njohër edhe me heret, se dëshmorin, kushëririn tim, Muhammed Gashin, e ka pasur Tezaki, nonat motra i kanë pasur me Muhammedin. E pasaj një imi njohër edhe me heret. Po, ajmë, thërësin nga njerë, bënë shakonin do pauzan mes betejeve, kur ishim pak një përpushimi. Edhe, bisedanim, lirë shumë me te, edhe nga cmoheshim nga pak me fjale, sen, ta se që shka për them. E ka ditë Zoti që s'ta ka dhonë ty fuqinë në trupin tem, se ti i kështë shemë botën, por në të mlejt jemi matë përmbajtën, jemi ma, që për të kjera, ti s'ka për thua ti. Edhe, për një mërë ndaj ka qenë i përmbajtën, ka qenë shok i mirë, ka qenë të mëse idealizaj tepër, po për një mend, për një mend e ka një e kom njof mirë, me të vërtet ka pas një shka tipike në shpirtin e ti. Ka qenë, e ka merituar titullin dëshmorën plët kuptimin e fjales. Kuptimin e fjales, hero dëshmorën. A, ka qenë. Më kujtohet mjaf mirë për një digresion, kur u zonë gryka e Cëraleves, në vërtet ditën kur pozihje gryka e Cëraleves me 14 qërshorë, 30 ma vonë, pas taj patë edhe një përpjekje tjetër, erdhen prilla pushnikut ndihim, Imeri, Gani Kastrati edhe disa tjerë. Unë e ronë buje do tjerë ishim vendos në altë të mini pikë që shihej, po pa përvoj, edhe si e rrë e noli veturën, prehen e drektu dhe gjithë që ka bëbën i këtu, pa e ditë pushje, mas në interesej ka e punë. Dhe këtu lërgohën në senta, që këtu ka mu dalë granata e parë, ishte bashkë në majën së Raleves në Lajsh Bane e që uhet aty. Ishim në 3-4 vetë, ishim të buë, me kështu që ka bëbën postë, atje luftohi, për mi kokë në shkonin granatat, ka urnu e tha minut më shpërnda për këto. Edhe imi shpërnda në njërë shtu se edhe me uniform, edhe nuk e njëshim fillim kushës, mirë po e pomë që jërë njëmë ta në këj voglushi, ta dikush voglushi, ashtë këta po bëjnë cirkus me amë, në këta luftarë të liris, jemi largue, nuk kanë shku, të thuash, nështë një minut dy. Njëtin vend, ku kemi qenë gati 30 vetë, ka romi në hesi. Edhe në ka shpërnda ta një kemi ikë moleve, ka kemi mujtë kush, se është përndo rruga, se ata e vëzhgonë rrugën prej në altë atje në kodrë së Raleves, edhe kajtë pikat ka levize në rrugë i godishën me Minajas, në vetura, në djerëz, në populatë, veç e dimi e që në qatë rast, mos kishim ikë për urnit i Mërëlushanit, shumë prej neve në vëzhgonë. Po, disëm, ka pas dishka të qëdishme në shpirtin e tika, që një një luftar emblematik që le emrohet në shekuj në luftën në për një mënd, trallë kanë qenë. Edhe kushëririt i imi, Muhammeti, edhe i ka qenë i mrekulushum, ka qenë shumë djali mirë. Ne me te pas luftës, pas burgut, kemi organizuar aksionin ndryshme për të mirën e fshatit. Me aji ka qenë aji promotori i cili, kur unë dëshproshën nga njëherë, për shkak të pengesave objektive, aji i qanë të rejthin, të dhe, nuk ndalit bidot, se mirë jemi, ani, po që shbre mirë me të thëshë, se me të thëshë. Që është mirë kërë e kemi me këtë, ecim dhe për një mend, ja rrinim. Një për mënyre, atëherë kërë unë ndalësha, a i më dihmonë të. A praktikisht, faktikisht, a gjithë monë konsideroj ke mua si u lërfyse, të është të pjekur politikisht, e i burgosër e tjerë, të këshin një status një pak më të veçan, edhe një status më bëndës, mirë po ka qenë i tilë. Ka qenë pak implosiv, po ka qenë jasë zakonisht besnik edhe i patrembur. Edhe ashtu edhe aj dëshmorë alaj u vranë në konflikt drejt për drejt me forësat sërbë. Lavdit gjithë atyre që ka nërë. Lavdit gjithë dëshmorëve, lavdit ata e dëshmorën vetën e vëndë. Ishte aj gjak i derdhur që li e soli edhe lirinë edhe këtë lirinë e pavarësi që kemi sot. Bërëm prej, kur fillum bisede se drejtën i kjo është një rrugë që s'mut flitet, jo me një emision, po dhe në 10 emisione, me gjitha të e besoj që disa pike kryesori e në prekë, keni dhonë një kontribut të jashtëzakonshëm në dobit komitet atë dhejot prej ilegales, pas të i burgut, pas burgut, në kone luftës, ushqisë e një pahat Kosovës, dhe pas luftës që keni bashkuar institucioneve të para të shtirimit, më thonë institucioneve të para të lirisë Kosovës, në qyshë në vitin 1999, ju keni bashkuar policisë atëhershme të Kosovës. Po, në erdhëm, se une u sistemova pas taj në policinë në Shtaroke. Në Klesë, po, brigatës 121. Edhe në atë pas shlirimit, faktikisht kërë tërhëqen forës atë serë, u dëtyruan të tërhiqen, se së tërhëqen pare, po dëtyruan. U dëtyruan të tërhiqen. Atëherë, ne shkuam në Prizren.
Më njëherë, zona Pasrikut, kishte Prizren. Shkuam aty dhe organizuam më njëherë policinë e rendit, nga policia ushtarake në policitë rendit, edhe mbajtëm atë vakumin, e plëcum atë vakumin e mungesës e pushtetit dhe shumë mirë mbajta e në Prizren. Edhe pas taj, mua me mërunë si shef shtabit, njëherë si komandanti i policisë ushtarake për Prizren, tani shef shtabit me, nga general Recep Selimi ka qenë ministri i rendit në qeverinë përkoshme. Aty punuam një kohë e mbajtëm, pastaj ka gushti, ka leova në drejtorin e rendit në prefektur, se u kryua prefektura e Prizrenit, prefekt u emrua Kadri Kryeziu, njën nga shokët e me burgët. Edhe i burgët Kadri. Po, edhe a i kërkoj që t'jemi me te. Edhe shkova në drejtorinë e rendit. Prej aty u shpall konkursi për polici të Kosovës, për shërbim rreth shërbim policor të Kosovës, dhe me që ishte profesioni im i parë, dhe ishte bindja se do të mund ndihmoja më së shumti në drejtim, kisha përgatitje pak më profesionale, më të mirë se sa në tjerat, me njëherë konkurova së bashkët me gjithë kolektivistë, konkuruam krejt policë të Sarak. Konkuruam në policinë e Kosovës dhe u pranova. Dhe si për ironi, kur e mbushëm atë aplikacionin, si e thonë formularin, unë e tregova që isha i burgosër politik, edhe sa kam qenë burg, ku kam qenë burg, edhe shkrova dhe në ushtrisë lirimtare të Kosovës, qka kam punuar në ushtri, prej kur e qysh, edhe kur e lexuan ata shokët, thanë ti, a do në të pranohësht polici, a të mos pranohësht. Ta shonë, unë do të them gjithmonë një jam kë, edhe që kjo është pjesa me cilën e ndi e vetën mësë mire. Mësë mire dhe mëtë në. Edhe nuk do të ambulloj kur, për kundra zi, do të deklaroj gjithmonë ku do që tjetë, pa mërë pasjush pasojat. Edhe kjo është pjesa me lavdeshme me mire e imja. Unë s'ka mund t'japë më shumë, më mirë. Edhe do të them gjithë punë e madha, pranohë, mësë pranohë. Po, si për ironi, sa kam brin vështre, i pari jam thirë në radhe dhe me dhanë kartelin 0001. Arë hajtë, të filloj policia me një njeri i cili nuk do duhi tishtë e fare në polici. Sigurisht se ma... Policia të një ka qenë policia tjetër. Policia tjetër, sigurisht. Tjetër, sen. Po shumë interesant, mos ju gjatë të ipër. Ja, ja, vazhdojnë. Në gjatë vuqës dënimit kam qenë i bindur që nuk do të punoj kur në milici dhe asë në arsim. Kërse në kisha shkollë në lartë zunë Shqipe për arsimi, përgatitur edhe në milici, tjetër profesion nuk kisha. Nuk kisha mundësitje. Si për ironi, fillë mas daljes burgut, ga një syla ka qenë drejtor, edhe djetë ishë burgosër politikë, dhe njën nga shokët temi shumë të mirë, i përshëndes gjithë ata që i kam përmend edhe si përmend, si ka mund t'i përmend gjithë. Në mirë kuptojnë edhe ata se kam pasku e vinë ata praktu. Po, shpresoj që do t'vinë gjithë edhe se kam përshtypje te për të mira dhe më kanë betë shokët te për në gusht, shokët me cilët... Po, Daniel, ka qenë ashtë dhe ashtë një shokën një idealist, një kudu ashtë... Po, aty të pas të ishë edhe me Azemin, Azem Sivilin në shkollët, më thiri, gani ju tha, ishë drejtor në shkollën e fillore, statë marësin në Kishnarek, tha, a po vjen, tha, puno si arsimtarë këtu, tha, pa pare, tha, po puno, tha, shme knasin më të mëllë, edhe u kyqa në arsim, edhe tha, shme vete, aty ku im shoha vit kuqe, që në ka gjasat këthejem, unë pikrështu këtheva në arsim, dhe pas arsimit, pas luftës, në milici, në polici, faktikisht, polici, këto atë, që nuk djetë ka siel jeta, pa mërë pasysh pëse ne planifikojmë, mbajmë diska, më rëndësi është që ne qëndrojmë në bindje tona, në atë ndërgjegjen të arruajmë, gjithmonë të arruajmë ndërgjegjen. Dhe t'japim kontributin gjithmonë. Dhe kur të mos kthehemi mbrapa, pa mërë parasysh pasohet, pa mërë parasysh me ato që ndeshemi, se gjithmonë do t'ngadhjim një ditë. Edhe për një men ngadhjim. Natërisht. Edhe që sot t'i kemi policin tonë, sot nuk kemi me polici t'huaj. Ma dhe një polici profesionale, një polici ndërë matë mirat më rajon, shtu parë, si se është e vogël në umër, mirë po një polici që premton shumë se është polici e lirisë dhe i pavarësisë Kosovës. Është ka isë përpara dhe në shpresoj që do t'jetë një polici me cilën do t'krenohet kohën bëjnë. Edhe kur bashkohet atë dhevë, se në sikore si do t'bashkohet një ditë, do t'thejme që Kosova për asë a ishte ka pas një policit mirë, një ushtrit mirë, edhe ka pasur njerës
që din ta vëllëheqin dhe ta krijojnë shtetin si duhet. Mirë Bajram, kjo je diçka që ka shumë çka të thuat, e thash edhe para prakisht dhe s'mund të thuhen kur të gjitha, as mund të kujtohen gjitha ato për një emision si ky. Një diçka të veçantë që ta marr mendje se ka qenë dashur ndoshta, po që mund të mos kujtohet të tash. Apo ndoj porosi, ndonjë mesazh, ndonjë diçka që mendon se duhet ta përfundojmë këtë emision me një diçka të veçantë. Do të porositja të gjithë, që të harrojnë se mund gjejnë parojës tjetër përveç në vendin e tyre. Natyrisht. Gjithkund mund të fitojnë më shumë, po kur nuk mund të ndinë vetën të plotësuar, jashtë vendit vetë. Dhe ne duhet bëjmë çmos që ta zhvillojmë vendin tonë në nivelin ati vendi ku përmëndojnë disa tri sa të shkojnë. Edhe kemi mundësi. Ne kemi potencialin njerëzor, potencialin e pasurive nën toksore, e mbi toksore, na vyjnë vetëm të punojmë. Ne duhet këtë zelin për punë që kemi jashtë, ta shpërzojmë këtu brenda. Edhe ta bëjmë këtu Evropë, dhe jo mënojmë se mund bëhet dyrve Evropa. Dyrve të botës nuk mund të bëjmë kur gjë. Edhe mos të pret dikush të hiq iluzionet me objektivin, me realitetin, ta kuptoj botën si është. Natyrisht. Bie fjala, kush ka qenë më shkatrorë se Gjermania pas luftës së dytë botërore? Për to ka qenë. Me decenia, ata janë ushqyre me kompira, me patate, që thëshin, me patate janë ushqyre, dhe për t'i thuash, edhe sot, e ndinë një parfyrë e Gjermani, kur t'i thuash kartofel, se ata kartofel i thëjnë patates. Edhe ku më rinë i Gjermania, sot është shteti i parë në Evropë. I kaloj edhe ata cilët nuk ishin shkatruar sa aja vetë. Po qysh, me punë, me përkushtim, edhe më starë. A dhe dashuri, nuk është patriotizm vetëm pushka, nuk është patriotizm vetëm burgu. Patriotizmi është në përputhje me rrethonat. Sot është patriotizm të mos hodhësh në betorina jashtë kontenjerit. Sot është patriotizm të ambjellësh një pemë, jo të thesh. Sot është patriotizm të krijosh raportet mira mes njerëzve. Sot është patriotizm të ndihmosh zhvillimin e vendit, të flijosh për zhvillimin e vendit. Nuk duhet ne të presim, na japin, të trashëgojmë prej gjyshit e gjyshit, po vetë i krijojmë. Duhet i krijojmë vetë, duhet të ndërtojmë vendin, të zhvillojmë vendin, edhe pse dorën zemër, sa zhvilluar Kosova këto 20 vjetë, nuk ka qenë, vetëm të them drejtën kur filloj ndërtimi autostradave, tash fundit, infrastruktura, sot e ke infrastrukturën e mrekullueshme në Kosovë. Edhe gjithë më thonë, më mirë është, thonë Bosni, halo, si e në gjurëm të luftës, këtë të ne nuk shien, se ne jemi popull shumë vital. Jemi popull shumë vital jemi ne. Edhe vetëm të shfrytëzojmë gjithë këtë vitalitet, gjithë këtë përkushtim, të orientojmë drejt, mos shkojmë nga jo, të shojmë onën e zezë, të shojmë jo shtetin, jo vendin, jo aton, jo këte, po të mirëmi, të angazhojmë, të përveshim durët edhe të krijojmë, të shfrytëzojmë rastin, të dëshmojmë heroizmin tonë me zhvillimin e vendit. Jo me ikjen nga vendit, me zhvillimin e vendit, për një kohë shumë shkurt, ne do të arrim atë që tjerëve jo ndashtë shekuj. Po, natyrisht. Bajram, falënderit shumë për bisedën, ishte në kërësi e veçantë. Falënderit. Bisedë, jashtë zakonisht e stisur, me sa e sa dhona argumente, tila për asysë është një jetë të tërë, po thuaj se në shërbim të komit atë dhe o të të ndjerë, falënderit. Respektuar shikuesit të Vedilit, kjo është biseda të cilin e zhvillua me veprimtarin të burgosurin politik, luftetarin e lirisë, tani zyrtarin e policisë e Kosovës, zotrin Bajram Gashi. Mirë pashim në emisionet e radhës.